Parlamenti Europian po zhvillon në këto momente një seancë për rimëkëmbjen e Unionit pas goditjes që i ka shkaktuar ekonomisë pandemia COVID-19, ndërkaq Komisioni Europian paraqiti sot paketën e udhëzimeve dhe rekomandimeve në sektorët e turizmit dhe transporteve për të mundësuar heqjen graduale të kufizimeve të udhëtimeve brenda për brenda vendeve anëtare dhe hapjen e sektorit të turizmit nëpërmjet respektimit të masave të duhura për kujdesin shëndetësor. Qëllimi kryesor është mbështetja e sektorit të turizmit i goditur rënd nga kriza. Do të kemi në këto momente një lidhje të drejtë për drejtë me korrespondentin e Euronews Albania në Bruxelles, Ernest Bunguri. Ernest, përshëndetje. Çfarë përmban dhe çfarë synon më tej kjo paketë udhëzimesh? Përshëndetje Bruna, Komisioni Evropian po përpiqet që si gjithnjë të koordinoj mes vendeve anëtare tashmë pas pjesës së uljes së pikut të infektimit nga COVID-19, pjesën graduale të hapjes së kufijve të brendshëm. Kemi dëgjuar që disa vende anëtare kanë filluar të bëjnë marrëveshje dypalçe për një gjë të tillë për të shpëtuar kryesisht sektorin e turizmit dhe Komisioni Evropian i ka paraprirë me një paket të tërë masash, rekomandimesh, udhëzimesh, kriteresh që janë fakt shumë volitshme sepse i përkasin edhe sektorit transporteve, por edhe sektorit të hotelerisë, ku caktojnë të gjitha kriteret se si do duhet shoqërohen udhëtarët nga një vend në tjetrin dhe të jenë të mbrojtur nga fillimi deri në fund edhe në kalimin e kufijve, si do duhet të akomodohen në hotelet e ndryshme dhe çfarë duhet të ketë aty që të ruhen truhet edhe pjesa e kujdesit shëndetësor, distanca mes punonjësve dhe klientëve apo mes klientëve thjesht. Dhe gjithashtu për transportin aeror, rrugor, hekurudhor dhe aeror, të gjitha masat që duhen marrë nga distancimi, nga pjesa e mbajtjes maskave, që nga mjetet e ventilimit që mund të jenë problematike, po bëjmë bisedime me kompanitë aerore për të parë se si mund të merren masat më të mira dhe njëherë të kujdesit shëndetësor. Të gjitha këto janë masa të cilat ju rekomandojnë vendeve anëtare, por janë vendet anëtare ata që vendosin heqjen e kufizimeve në kufi. Ajo që ndodhë për momentin është që disa vende antare mendojnë që të nisin me hapjen, por kjo do të ndodhë me zonat e gjelbra, me ato vende pra që mund të kenë në kontrol pjesën e përhapjes së smundjeve. Bruna? Pra kjo paketë udhëzimesh është vetëm për vendet antare të Bashkimit Evropian? Për momentin është për vendet anëtare të Bashkimit Evropian, por është shumë e vlefshme edhe për gjitha vendet e Ballkanit, sepse pjesa e industrisë turizmit, por edhe ajo e transporteve tekne është ndërlidhur me pjesën e Bashkimit Evropian, dhe nëse pas 15 qershorit nuk ka ndonjë njoftim tjetër për shtyrje të kufizimit, kufive të jashtëm të Bashkimit Evropian, pra nëse hapet edhe një herë zona Schengen, ku ne kemi në Shqipëri pjesën e gëzojmë lëvizjen e lirë, atëherë kjo do të vlejë edhe për gjithë ato sektor, hotelerie, transportesh, për autobuzët, pra për të parë se çfarë masash duhet marrin që në qoftë se dhe Shqipëria hapet drejt turizmit evropian këtë verë, të dim si ti presim sipas rregullave që ka caktuar Komisioni Evropian. Faleminderit Ernest.